Të dashur shqiptar, ka ndodhur skandali më i madh në historinë e Bizantit. Autorët e Bizantit kanë deklaruar që zona e Himarës është quajtur Brege Daba, zona e bregut. Daba në rumanisht i thon vendbanim. Në shqip ne i themi Bregdet. Pra, në ilirisht kjo do t'ishte Bregdabat. Edhe në gjuhën arbreshe thuhet dejet në shumës për detin, por ka qenë dabat, banes. Banes pranë bregut. Merri frymthell. E kam gjetur në veprën e Prokopius të Cezares. Unë, sot, komplet aksidentalisht, kam gjetur një emër të pastër shqip që përkon me fjalën kelte brygja, bregu, dhe që ne na kanë thënë që ne nuk kemi jetuar pranë bregut me shekuj. Dhe autorët grek thonë që banorët origjinal në Himar e quajnë vendin Bregedaba. Është dhe qyteti Bregedaba, nuk ka Himar. Nuk ekziston në dokumentat e Bizantit fjala Himar, sepse vjen nga hartat e copëtimit të Shqipërisë. Himaros i thon përua. Druma i thon pyllit. Dromos i thon rrugës, dhe këto janë qytete. Gjoja greke në Himar. Potami i thon lumit, është qytet, fshat në Himar. Nuk ekzistojnë këto emra në asnjë dokument të Bizantit, janë krijuar në vitin 1919 nga autorët grek në një dokument që kanë quajtur Zetema, në greqisht Zitima, dhe do të thot kundërshtim i planit të presidentit Wilson amerikan, që nuk lejoi coptimin e Shqipërisë dhe kundërshtoi traktatin e Londrës. Ne ja kemi borxh krijimin e Shqipërisë presidentit amerikan, në jetë të jetëve nuk ja paguajmë dot borxhin. Kur? Dhe ju nuk e paguani kur do të borxhin tek unë. Me 1000 dekorata. Në fakt, ky zbulim nuk do ishte bërë nëse unë nuk do isha syrgjynosur. Dhe nga dëshira e madhe për të kthyer në Shqipëri, unë gjej qytetin Bregedaba. Daba do thot banim në gjuhën dake. Është qytet i lirë në zonën e bregut. Pra banorët e bregut nuk kanë lëvizur kurrë. Dhe Epiri është përkthim i fjalës shqipe bregu. Apeiros do thot tokë e pafund mbas bregut. Ka kuptimin breg në gjuhën greke, Epeiros. Sot ato i thon Ipir. Por në dialektin dorik ka qenë Apeiros, dhe kjo është futur në gjuhën e Homerit, dialekti dorik. Pra Homeri ka përzirë të gjitha dialektet e lashta helene dhe ka krijuar një gjuhë që quhet artificiale. Në fakt, kjo është gjuha e përdorur nga besimtarët homerist, ka qenë besim fetar, homerizmi, adhurimi i zotave, dhe kanë përdorur Biblën e tyre, Iliadën. Iliada është Bibla e paganëve. Zbulim epokal. Por vendi ka qenë i quajtur gjithmonë Bregedaba sipas grekërve. Po ashtu, do të shikoni filma të tjerë. Është gjetur me k në gjuhën prygase. Brekon, për bregun, pra është me bashkëtingëllore të pazëshme. Pastaj është aspiruar në prygja, bregu në gjuhën greke. Por ka qenë brygja, bregu,
në gjuhën ilire. Pra, është e vërejtur ngjashmëria e shqipes dhe dialekteve të tjera albane, që quhen dialektet kelte. Sa më herët të shkosh në antikitet, aq më të ngjashme janë gjuhët, sepse kanë qenë gjuhë motra që më vonë u bën gjuhë të veçanta. Por që të gjej unë Bregedaba, që do thot bregdet, bregu, ne do të shkojmë dhe të puthim këmbët banorëve të bregut që kanë ruajtur emrin e lashtë i lirë. Shkoni dhe gjeni një banorës të bregut, por jo grek, të vetashtu quajtur grek, por shqiptar, të pastër. Dhe shkoni t'i puthni këmbët, sepse ai ka mbajtur këtë toponim të gjallë. Emri e Epirit është bregu. Duhet hequr emri i Epir nga të gjitha hartat. Është emri futur nga poemat e Homerit në gjuhën ilire. Ilirët s'kan dëgjuar kur për fjalën apeiros, i pafund, metaforë e Homerit. Ata kanë përdorur gjithë jetën Bregedaba, pranë bregut, banes pranë bregut, bregdet në Shqip. Pra u zgjidh edhe fjala det, banes në gjuhën dake, por u zgjidh edhe fjala bregu, që gjendet në gjuhën prygase dhe në gjuhën shqipe. Është emri i bregut, i vërtetuar nga Hezikës i Aleksandris. Me fakte, ai thotë që është fjalë prygase, bregu, dhe është gjetur edhe në Kret. Ky toponim, brekon, bregu. Këtë thot Hezikësi i Aleksandris. Këtë thot Prokopius i Cezares. Çmenduri, kjo që ka ndodhur. Për te imagjinatës njerëzore, nuk do ishte zbuluar kur, asnjëherë në jetë të jetëve, sepse ne na kishin indoktrinuar kaq shumë, duke thënë që ne kemi ardhur nga thethi. Këto janë leksionet more që ne kemi ardhur nga thethi, prandaj kryeministri shqiptar i hodhi në erë ndërtesat në theth nga urrejtja që ka për këtë vend. Ne nuk vim nga thethi, ne kemi banuar në breg, tek bregu që duan të na e marrin grekët tani. Ju lutem, hiqni çdo emër grek, çdo shkronjë greke, çfarë do lloj gjëje greke hiqeni, zhdukeni përfundimisht nga harta e Shqipërisë. Dhe mbroni detin more, banorët e bregut, mbroni vetë, mos prisni nga kryeministri i shitur, shqiptar, se së shqiptare është shqipëfolës. Ju përshëndes, me gjithë zemër, me një dashuri të veçantë, dhe gëzoni qytetin Bregedaba, pra në bregut, është në veprën e Prokopius të Cezares. E kanë thënë vetë grekët, jo ne. Ata thonë që banorët i thonë bregu. Dhe është qytet, jo himara, është Bregedaba, në gjuhën dake, pra. I del që vëllezërit tani janë rumunët, për fat të keq. E të mërshme. Ata janë vëllezërit tanë. A rumunët, kush e besante? Të gjithë mendonin që kjo ishte huazim nga gjuhë slave, sepse kjo është dhe në gjuhë slave. Pra, vëllezërit tanë janë slavët. Kjo është fjalë e trashëguar. Ilirët pas kanë folur dialektet të ngjashme me gjuhët slave, në rregull. Gëzuar atëre. Mirupafshim në filma të tjerë shkencor.